Unë prisjen nga kryeministri aktual që të bënte ndonjë gjë për të reduktuar këtë listë. I viste në spisku. Luiq, Shkrela. I viste në spisku, sa më da më objasni. Mosë kanë shkru Lubo, si s'kenë këto kërkojnë. Evo ka që e kopëgje. Kostenovic. Ima 50 krimiçnih prijava. Ku treqin janë këta emra, më? Evo ga čovjek ovdje nije došao. 10 miliona eura smo izgubili zbog njega, zbog Limenke. Brajović. Se shkërkon më, s'ky më. Po, ky. Mislite li da neće odgovarat? Odgovarat će. Ka që pa spisa, ku më duket?